Akti normativ, i cili ka hyrë në fuqi dhe do ta votojmë, duke vlerësuar të gjitha masat që ka marrë qeveria në përballjen me një krizë, që është një krizë globale. Tani, për t'u sqaruar shqiptarët lidhur me ato të pavërteta që sapo dëgjuat lidhur me projektrezolutën e miratuar dy ditë më parë në Komisionin e Politikës së Jashtme. Në radhë të parë, falënderime për të gjithë eurodeputetët që e votuan. Vihet re që shumica në Komisionin e Politikës së Jashtme dhe, siç do të duket edhe në seancën plenare të 17 apo 18 qershorit, shkon përtej tre grupimeve më të rëndësishme politike, por dua ta filloj falënderimin me grupin më të madh politik, Partinë Popullore Europiane, Socialistët dhe Demokratët, grupin e dytë, Renew, por dhe grupimet e tjera politike, të cilët e kanë mbështetur. Rreth 80% e Komisionit të Jashtëm ishte pro anëtarësimit të Shqipërisë, rreth 80% e Komisionit të Jashtëm mbështet ambicien e Shqipërisë sonë të përbashkët që t'i mbyllim negociatat brenda Krishtlindjeve të vitit të ardhshëm dhe 80% e Parlamentit Evropian pra mbështet përmbylljen e kësaj aspirate historike deri në vitin 2030, kur gjithë së bashku, të majtë e të djathtë, të shohim flamurin tonë kuq e zi të valëvitet në oborrin e Parlamentit Evropian, në oborrin e Këshillit apo të Komisionit Evropian. Tani të shkojmë tek të vërtetat e mëdha. U tha nga njëri që ishin 300 ndërhyrje, nuk janë ndërhyrje, ishin mbi 300 amendamente, pjesa më e madhe janë rrëzuar të atyre amendamenteve në dokumentin e kompromisit të punuar me shumë vlerësim nga raporteri zoti Schieder dhe nga raporteri nga Partia Popullore, një mik i veçantë si Andrei Kovaçev. Të dy kanë bërë një punë të shkëlqyer. Komisioni rrëzoi pjesën më të madhe të amendamenteve. E vërteta është që edhe pse ndonjë amendament ishte nisur me email nga Tirana, nuk e kaloi dot filtrin e Komisionit të Jashtëm dhe dokumenti sot është nga ana jonë i gjithëpranuar. T'ju them të drejtën, nëse doni të jem i sinqert, kam vetëm një koment tek pika 12 e kësaj projektrezolute. Shqipëria është një model i respektimit të drejtave të minoriteteve. T'ju them të drejtën, për të qenë korrekt, nuk bie dakord. Ja kam thënë të dyve, edhe zotit Schieder, edhe zotit Kovaçev. Pavarësisht se e dini ju fare mirë se kush e ka shkruar ose propozuar këtë amendament, por nuk dua ta bëj pjesë të debatit. Por mendoj që Shqipëria në Ballkan është vendi ku minoritetet respektohen më mirë se në çdo vend tjetër. Ka vende që nuk i njohin fare minoritetet në Ballkan, ndërkohë që ligjin që ka Shqipëria për minoritetet, që e kemi bërë së bashku në vitin 2017, unë dhe kolegu Spaho që s'është më këtu, është ligji më i mirë për minoritetet sot që Këshilli i Evropës ua rekomandon. Megjithatë, shpresoj që deri në seancë plenare në 17-18 qershor, kjo pika 12 të rishikohet. Sa i përket pjesës tjetër, që komisioni, që Komiteti për Politikën e Jashtme vlerëson në mënyrë të përgjithshme progresin e përshpejtuar të Shqipërisë drejt anëtarësimit në Bashkimin Evropian, duke hap thojza, evidentuar ritmin e lartë të hapjes së të gjitha grup-kapitujve negociues brenda një periudhe relativisht të shkurtër, si dhe mbështetjen e qëndrueshme publike dhe politike për integrimin evropian. Në po të njëjtën kohë, në këtë projektrezolutë nënvizohet se përshpejtimi i procesit duhet të shoqërohet edhe me progresin substancial, të cilin duhet ta dëshmojmë edhe ne në këtë sallë, duke theksuar se procesi i përafrimit të legjislacionit duhet të shoqërohet edhe me zbatim efektiv. Dhe unë bie tërësisht dakord me këtë. këtë konstatim të projektrezolutës, që Kuvendi duhet të forcojë kapacitetet e veta jo vetëm në pjesën e miratimit të ligjeve, por edhe në pjesën e monitorimit të ligjeve, zbatimit të tyre. Kështu që, në këtë këndvështrim, ftesa për ndryshimet në Rregulloren e Kuvendit është gjithmonë e hapur. Të ulemi ditën e hënë në Këshillin për Rregulloren për të parë se si duhet ta rrisim monitorimin tonë postlegjislativ për të shkuar te rekomandimet. Sa i përket demokracisë, zgjedhjeve dhe funksionimit parlamentar, besoj e keni lexuar, jam i sigurt që parafolësi s'e ka lexuar. Përgjithësisht thotë: “Kuadri zgjedhor i Shqipërisë konsiderohet i përshtatshëm për zhvillimin e zgjedhjeve konkurruese dhe pa dyshim që duhet të adresojmë në kohë të gjitha ato rekomandime të OSBE-ODIHR-it”. Edhe këtu ftesa përsëri e hapur, edhe ftesa përsëri e hapur, Komisioni i Posaçëm i Reformës Zgjedhore është aty, disa propozime të mira janë bërë. Njëri prej atyre propozimeve ose le të themi njëri prej atyre çështjeve që unë nuk resht së përsërituri është pjesa që lidhet me numërimin, qoftë me depolitizimin e komisioneve. Të heqim dorë nga historia dhe të paktën partia juaj në zgjedhjet e fundit dëshmoi se është e pakënaqur nga numëruesit që çon vetë dhe ankimoi numërimin e numëruesve të vet. Hajde të biem dakord t'i depolitizojmë ose pse jo, ndoshta të kthehemi edhe tek numërimi në qendrat e votimit, në mënyrë që rezultati të dalë sa më shpejt. Se sa i përket këtyre pastaj pjesës së demokracisë, sa i përket pjesës së demokracisë, tani ju ankoheni që vidhni votat brenda partisë tuaj, imagjino të ankoheni se po ju vjedhin votat ne tjerët. Dhe gjithë edhe i çik respekt edhe për barazinë gjinore, një grua si Meremja e shkretë kërkoi të kandidonte dhe atë e përjashtuat. Kjo është çik e pandershme, duhet të ishte një garë me barazi gjinore, një kandidat nga gjinia mashkullore dhe një kandidat nga gjinia femërore do t'i bënte mirë. Brenda dy minutëshit që brenda dy minutëshit nuk e kisha me ty, se ti s'kandidon, e kisha me Meremen. Tani, meqenëse u prek këtu dhe o zonja kryetare, është njëri që paguhet për zhurmë, unë nuk Ju lutem mos ndërhyni, ju lutem. Po, patjetër, patjetër. Tani dy gjëra që lidhen me shkrimin ose keni bërë një debat gati 3-4 javë, 5 javë tani për një shkrim të publikuar në Frankfurter Allgemeine Zeitung. Tani përfitoj nga rasti e para edhe si kryetari i shumicës, edhe në pozicione të tjera, edhe si kryetari i delegacionit të Shqipërisë në Parlamentin Evropian, ta përshëndes ministrin e Jashtëm gjerman Johann Wadephul në atë plan 6 pika që ka prezantuar dje. Mendoj që edhe kolegët e Partisë Demokratike duhet ta bëjnë të njëjtën gjë. Johann Wadephul është një njohës shumë i mirë edhe i politikës së jashtme, jo më kot është ministri i Jashtëm i Republikës Federale Gjermane, por edhe si nënkryetar i grupit CDU-s për një kohë të gjatë, edhe në funksione të tjera, mendoj që të 6 pikat e tij meritojnë një mbështetje, sepse në fakt kush i lexon 6 pikat e propozuara dje nga ministri i Jashtëm gjerman, janë fiks ato që ka propozuar ose le të themi ka mbështetur edhe kryeministri Rama në atë shkrim të Frankfurter Allgemeine Zeitung. Pra, flitet për një vendimarrje të ndryshuar në politikën e jashtme të Bashkimit Evropian, flitet për një proces gradual zgjerimit me shkallë, që ishte edhe propozimi i kryeministrit Rama, flitet për një funksionim të BE-së në një union të zgjeruar dhe zgjerimin e votimit me shumicë të kualifikuar në Bashkimin Evropian, se po i përmbledh. Fiks, ministri i Jashtëm gjerman dje në prezantimin e plan ka thënë të njëjtën gjë që ka thënë edhe kryeministri Rama ditë më parë në Frankfurt Allgemeine Zeitung dhe mendoj që të 6 pikat e ministrit Wadephul qëndrojnë dhe organet. ose le të themi nevoja e një reforme në sistemin vendimmarrës të Bashkimit Evropian, e ka dokumentin e prezantuar nga ministri Wadephul, një dokument udhërrëfyes shumë, shumë, shumë të mirë. Sa i përket raportit të rezolutës së Parlamentit Evropian, të presim miratimin në 17-18 qershor, ne jemi të gatshëm, jua thashë, vetëm për një pikë unë ende kam diçka që mendoj që deri në 17-18 qershor, dy raporterët Schieder dhe Kovatchev do duhet ta adresojnë. Faleminderit!